Реструпіт вогель, то збукурур мелюля до жогат ветам за дзімбяє. Кто гра Лібанезе на тазеза по вайтойн, хумбя не вайзас нон вечаре, мемрим Фатима, и цилендро ед пасина дориш парфеу, нянга паисят ше групи Хезбола и блеу пар комуніким месажеш дармит вети. Пор ктелот, ми шумë се правдеки на воглюшес, ям пр лидери на Хезбола, Хасан Насрала, та цилен дуке ю реферуар мновк вет кьонен, и каркой ше дзімбя сай персонале, то моз до псой, морали не каузе са пърбашкат. Басуве ме е зал, Саид, бас! Басуве ме е зал! Ме е зал алайна, абадан! Наср иле махтум, абадан ме е зал алайна! Në shpërthimet për mes pajisjeve që Hezbollah fajson Izraelin, vdiq edhe një fëmijë tjetër, 10 rritur. Kjo derisa rreth 2800 të tjerë u plagosën, ku në mesin e tyre edhe ambasadori iranian në Beirut. Pajisjet e markës tajlandeze, si pas pronarit në Taipei, u prodhuan nga një kompani hungareze, BAS, që vepronte në licencën e tyre në Budapest. Kyla i malermoj një deputet hungarez të ekstremit e djath, i cili mësyu kompanin që vajsohet për bashkëpunime me shërbimin sekret Izraelit. Por ardhja për logaridhënje nuk solli rezultate pasi as kush nuk ju përgjigj thirrjes e ti. Lëvizja jon Adveo po paraqet një kallëzim penal për ndihmë dhe bashkëpunim me terrorizëm dhe po kërkojmë një mbledhje urgjente të Komisionit për Siguri Kombëtare, pasi Hungaria është përfshirë në mënyrë të paprecedentë në historinë e saj në terrorizmin e kryer nga Izraeli në Liban. Pajisjet e përdorura nga grupi militant Hezbollah shpërthyen pothuajse njëkohësisht një ditë më parë në Liban dhe Siri. Izraeli nuk ka dashur të komentoj për aktivizimin e pajisjeve shpërthyese, por një zyrtar amerikan në kushte anonimiteti deklaroi se shteti i Benjamin Netanyahut informoi Shtetet e Bashkuara të martën pas përfundimit të operacionit.